Nga çfarë keni frikë? Pse heshtni? Yuri Kim flet me emra dhe shpërthen keq ndaj partive politike. Ambasadori amerikane Yuri Kim ka bërë një thirrje të fortë për partitë politike në Shqipëri që ende nuk kanë dalë kundër kandidimit të Tom Doshit në zgjedhjet e 25 prillit. Ajo pyet se çfarë kanë frikë partitë e tjera që nuk kërkojnë mos kandidimin e kryetarit të partisë demokratike që është shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne shohim se partitë demokratike të tjera nuk duan në parlamentin shqiptar dikë të akuzuar nga Shtetet e Bashkuara për korrupsion. Të tjerëve nga çfarë keni frikë? A është e dobishme të heshtësh? Pse i lini njerëzit të mendojnë se jeni aleat? A është kjo nga ajo që mendoni se meritojnë votuesit? Shqipëria meriton më mirë. Shkruan Yuri Kim.